Kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka uruar Gencin Imambegun për postin e ri si kryetari i Ulqinit. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook, Kurti thot se Imambegu ka një përvojë të gjatë në politik që sipas tij do të shërbejë në detyrë të re për arritje dhe rezultate të mëtejshme. Shefi i qeverisë kosovare vlersoi se Ulqini ka zgjedhur mbrëmje një kryetar të ri për të drejtuar e përshpejtuar komunën ka rruga e përparimit qytetar e kombëtar dhe zhvillimit ekonomik e shoqëror.